Sërish së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se pret nga bashkësia ndërkombëtare që t'i bëhet presion Serbisë për të dorëzuar terroristët që kanë ikur pas sulmit terrorist të 24 shtatorit në një intervistë për një medium boshnjak. Kurti ka përsëritur deklaratën se shteti serb qëndron prapa këtij sulmi, gjë që dëshmoi dhe fakti se Serbia shpalli ditë zie për vdekjen e tre terroristëve. Sipas tij, diela e 24 shtatorit dëshmoi se organizata terroriste dhe bandat e tilla kriminale nuk kanë asnjë shans me policinë e Kosovës. Në fund i pyetur nëse Rusia mund të jetë përfshirë në sulmin e 24 shtatorit, Kurti tha se edhe ose kjo edhe mund të ndodh. Pasi një ditë pas sulmit, Vučić u takua pikërisht me ambasadorin rus në Beograd.